Vendimi i sotëshëm është skandaloz dhe i njeti do të apelohet për në gjukatën e shkollës së dytë, për arsye se provat gjatë këti shqyrtimi gjytsorë kanë qenë të panumërta në drejtim të sëqarimit të kronologjisë dhe të implikimeve bugjetore cilat i ka pasur këj projekt kapital për vendin. është një projekt i cili është filluar shumë ko para se klientim ishë ministri infrastrukturës të pranoj dhe tyrënë, është një projekt i cili që nga fillimi është kryuar me vonesa dhe implikime bugjetore. është një projekt për cilin janë prezentuar prova dhe janë dëgjuar dëshmitar të cilët kanë konfirmuar në vazhdimësi se vendimarja në këtë qështje ka qenë vendimarje kolegjiale. Pra, nuk është vendimarje individuale, por vendimarje kolegjale. është vendimarje për cilën është vendosur në mbledhje të hapur, jo nga Komiteti Drejtues Ndërministror, por nga qeveria e Kosovës dhe atë me vota unanime pa vrejtje. Prandaj, faktet dhe provat kanë qenë aqë shumë shfajsuse, sa so që ne si mbrojtje nuk mund të konsiderojmë ndryshe vendimin e shkallës e parë, përve se si skandaloz. Dhe se i njëti brenda fatit ligjor do të apelohet në shkallën e dytë dhe pa tjetër, bindja është se do të pësoj ndryshime në favorin e klientve tanë. Sot pra ne pranuam një vendim, edhe si pas me, si që tha kolegu jem, është një vendim joj pritur, një vendim i cili Uh, nuk, nuk konsiston as me kronologi në komplet uh, drejtimit të uh, këti procesi maratonik, sepse uh, vendimet të cilat janë marë nga këshilin dërë nga antartë e këshilin dërë kanë qenë unanime, të gjithë e kanë votuar dhe ka kaluar. Do më thonë, uh, nuk është ësht vendim i mirë pritur nga ona e mbrojtja, naturisht edhe ne do të apelojmë në gjykatën e apelit në shkallën e dytë, kemë material, komplet procesi është ndërlidh me shkelje, si pas me unë kam e, ata gazetarët të cilët e kanë për cilë këtë saantë, unë vazhdimisht kam protestuar, vazhdimisht kam kërkuar fjallën, më është mohuar fjalla, disa herë kanë tentuar edhe të më të qortojnë me gjoba kryetaria këtë, këtë, e trupit gjykus. Unë besoj që k ky vendim i sotit definitivisht i hap të drejtën Bektetlenkus ja e hapë të drejten që ajo të inicoj procedura në gjukatën arbitrajit. E ne e dim se gjukatë arbitrajit dhe procedurat atje janë jashtë zakonisht të dhemshme dhe të kushtueshme që do të dëmtojnë bugjetin e Kosovë ndoshta dhe të fesh më te për sësa që është bërë kjo pagjes. Sepse është konfirmuar se pagesa e cila i është bërë vek të lenkës është e kundërlitshme. Andaj këtë vendim ne aspak nuk i kemë mirë pritur dhe mendojmë se ky vendim do të, do, të, do të shkatroj edhe ashtu bugjetin të cilin ne e kem të, të varfër të, të Kosovës dhe besojmë që e, e drejta do të triumfoj, e se të berisha si kshiltar politik nuk ka mund të kesë përdor dhe tyru në zyrtarët sepse a i ka pas post, post politik. Vendimi i cili është marë në kshilin dërministrorë në krye me ish kryeministrin Ramush Haredina, i cili është është ka kaluar nga gjithë antarët të cilët kanë qenë ministra. Ka qenë vendim administrativ i cili nuk ka qenë i plotë fuqishëm, pra ka pas të drejtë në ankimimit. E kure dim faktin se personi i cili e ka hapë këtë ras në polici, me njëherën pas i vendimi është, është marë që të paguat shuma për 53 milionve, ajë nuk ka mund të ekzekutohet sepse ka pas të drejtë 30 dit të ankimimit. As kush, as një institucion asë policia, asë prokuria, asë kush nuk e ka ankimuar këtë vendim, sepse kanë mujt shumë letë që edhe pse është marë vendim nga qeveria në kryje me Zotri Haridinaj, kanë mujt të dërgojnë në konflikt administrativ në gjykatën themelorën Prishtin, të vërtetohet që është i litshëm apo nuk është i litshëm. Edhe mereni me menë, kjo pages është kryjë pas një vjet e tre mujve, do më thonë kanë pas afat që edhe në qëpse është konsideruar se ka qenë, vendim jo meritor për cilën ne mendojmë se ka qeni litë shumë, sepse po të mështë ishim pagua këto 53 milion, atëherë lëllënë do të kishtë shkua në gjukat të arbitrajit e ju e dini se në gjukat të arbitrajit pagesa do të ishin njaftë të dhimë për bugjetin tonë. Kjo është e, deklarata ime, unë besoj fuqishëm që gjukata shkallës 2 të apelit do të ketë konsiderat. Ne do të analizojmë sepse ne kemë ofrua një mëri prova është kunder të cilat i kemë depunuar në gjukatën e shkallës parë, për gjukatë e shkallës parë nuk i ka marë për bazë, gjukatë e shkallës parë ka mendu se, se këta duhet me gjdo kusht të denon, për cilën ne mbrojtja mendojmë se është vendim, sinqeresht është vendim joj drejt, nuk po thëmë skandaloz, po po thëmë vendim joj drejt, për cilën ne, si mbas kodit për zdurës penale, e kemë të drejtën ankesës, dhe do të, të parashtrojmë një gjithë të tjilë. Ju falem shumë, unë nuk kam tjetët që ka të shtojtë.